Mbrëma mirë se erdhët, jemi në Newsline, unë jem Vjol Gjafa, i du t'jemi bashkë në vim. Gjykata e Strasburgut ka dalë në përfundimin se vrasja e Alex Nikës në 21 janar të vitit të 2011 ishte përgjegjësi e shtetit. Sipas vendimit të gjykatës për të drejtat e njerëzit, edhe mos zbardhja e vrasjes është përgjegjësi e shtetit. Gjykata ka theksuar se ligjet e kohës gardës së Republikës nuk garantonin jetën dhe kishin shkelje të rënda. Gjykata Europiane për të drejtat e njeriut në vendimin e zbardhur për vrasjen e Alex Nikës në protestat e 21 janarit ka bërë përgjegjës shtetin shqiptar për vrasjen, por edhe për mos zbardhjen e saj dhe ndëshkimin e autorve. Sipas gjykatës, shteti dështoi të kontrolloj protestën dhe oficerët e gardës së Republikës përdorën armën e zjarrit duke vrarë 4 persona përfshi dhe Alex Nikën. Në Shqipëri sipas vendimit të Strasburgut, gjykatat nuk saktësuan nëse përdorimi i armëve mbi protestuesit ishte mundësia e fundit për gardistët. Proceset kombëtare nuk shqyrtuan nëse forcat e sigurisë mund kishin përdorur mjetet e tjera, jo vdekje prurëse për kontrollin e turmave, të cilat në ditën e ngjarjeve ishin përdorur shumë pak, dhe kjo për motive që nuk janë shpjeguar nga autoritetet. Po kështu gjykata në vendim thotë se zyra e kryeministrisë që drejtohej në atë kohë nga Sali Berisha nuk ofroi të gjitha video incizimet ose prokuroria dështoi të sekuestrojë regjistrimet që do të ishin prove vlefshme për hetimin. Çështja e përgjegjësisë së mundshme të zinxhirit komandues nuk ishte zbardhur nga hetimi për katës, i cili ishte përqendruar në përgjegjësinë individuale të oficerëve të gardës dhe jo në sekuencën apo natyrën e urdhrave që mund të ishin dhënë nga zinxhiri komandues i gardës. Gjykata e Strasburgut gjen edhe mangësi të tjera në shqyrtimin e dosjes nga drejtësia shqiptare. Kishte pasur gjithashtu edhe një sër mangësish të tjera në hetim, duke përfshirë fshirjen e videoregjistrimeve të incidentit dhe mos ndjekjen e disa pistave kyçe të hetimit, si shenjat e plumbave të gjetura në lartësinë e njeriut në gardhin e hekur që rrethon kryeministrin. Në vendim thuhet se këto mangësi nga ana e organeve hetimore shqiptare ngren dyshimet se autoritetet ishin përpjekur ta devijonin apo të ndërhyrin në hetim padrejtisht. Në fund Gjykata Europiane për Drejtat e Njeriut sugjeron se autoritetet duhet të vazhdojnë hetimet për zbardhjen e rrethanave të vdekjes Alex Nikës dhe identifikimin e ndëshkimin e përgjegjësve. Gjykata vu në lëvizje me kërkesë të familjes Nika. Dosja për vrasjen e Alex Nikës po hetohet prej 2 vitesh nga prokuroria e Tiranës, që nuk ka dalë ende në një përfundim për autorsinë e krimit. Hidajet Beqiri, avokati familjes Nika, thot se ky vendimi i gjykatës së Strasburgut i qetson sa do pak dhimbjet e të afërmve të viktimave të 21 janarit. Ai thot se ngjarja e rëndë do të marrë zgjidhje ligjore në gjykatën e lartë, duke bërë pjesë përbërëse të dosjes edhe vendimin e dhënë pikërisht në Strasburgu. Po, është një vendim i mirë pritur, është një vendim që i qetson shpirtrat e familjeve të viktimave, po mbi të gjitha qetëson shumë shpirtrat e gjithë shqiptarëve, të cilët e panë, domethënë në bulevard vrasjet u bën nga shteti, të komanduara nga kryeministri i kohës, i cili jo vetëm pati rol sepse i frymëzoi vrasit, i organizoi vrasit dhe dha urdhër për ekzekutim, por nga ana tjetër i mori të gjitha llojet e masave për t'i fshehur provat. Ky vendim i Strasburgut është edhe një shuplak shumë e rënd, madje do të thoshja që duhet marrim mësime spak nga ky vendim i Strasburgut, sepse dhe gjykata e lartë ka hedhur edhe shortin dhe ka për ta shqyrtuar të çështje. Gjykata e lartë tashmë ka jashtëzakonisht lehtë, sepse me vendimin e Strasburgut kjo çështje u fut në ujdin që duhet dhe ata do përgjigjen penalisht dhe çështja 21 janari do marrë zgjidhjen tamam ligjore dhe këtë zgjidhje japi gjykata e lartë duke bashkangjitur, duke bërë pjesë përbërëse të asaj dosje edhe të vendimarrjes saj edhe gjykatën e Strasburgut. Sali Berisha, kryeministri i kohës, i cili kontrollon të shtetin, kur nga selia e qeverisë u qellua me armën ndaj protestuesve të pambrojtur të 21 janarit të 2011, ditën e sotme tha se ai nuk ka ndikuar në vendimet e gjyqësorit për sa i përket të dosjes në fjalë. Berisha është shprehur dakord edhe me konkluzionet e Strasburgut. Nuk kam asnjë komunikim, nuk e kam lexuar, por siç e din ti, nuk ka patur
edhe nuk mund të ketë kur pengesë hetimi nga Sali Berisha. Kjo është komenti që bëj për çdo gjë. Se si është bërë hetimi, dosjet janë aty, vlerësimin që ka bërë gjykata, s'kam asnjë kundërshtim. Deputeti socialist Agron Çela është pyetur për 1 orë 30 minuta në SPAK për dosjen CSD-a i ka mohuar njohjen me Kastrioti Ismailaj, ndërsa për ish bashkëpunëtorin politik Ilir Meta, që gjithashtu është pyetur në SPAK për këtë dosje, ai thotë se ka marrëdhënie të shkëlqyera. Ish deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim ka kaluar me Partinë Socialiste para zgjedhjeve të fundit. Deputeti socialist Agron Çela u pyet të martën për rreth 1 orë 30 minuta në prokurorinë e posaçme. Ai u paraqiti vetëm pa praninë e ndonjë avokati dhe mësohet se ka dhënë shpjegime si person që ka dieni në lidhje me hetimet që po zhvillohen nga prokuroria për dosjen CSD-a. Çela në dalje të prokurorisë nuk dha detaje nga marrja në pyetje. Por nga ana tjetër mësohet se Agron Çela ka dhënë sqarime në lidhje me disa kompani që kanë vijuar për mbledhjen e borxheve të CES në veriun e vendit, pasi nga procedura u largua kompania DIA. Agron Çela u paraqit në prokurori pak ditë pasi për këtë çështje. U pyet ish presidenti Ilir Meta, një herazi dhe ish kryetari i tij në Lëvizjen Socialiste për Integrim, e më pas në Partinë e Lirisë, para se në fillim të janarit Agron Çela të kalonte në radhët e Partisë Socialiste. Krasnik Hajdari do të vijoj të jetë kryetari i bashkisë Kuçovës. KQZ nuk ja ndërpreu mandatin edhe pse prokuroria i zbuloi një dënim me 4 muaj burg në Greqi për kalim kufiri, një dënim i cili ishte fshehur. Ilirian Celibashi tha se zyrtarët kanë detyrë që të deklarojnë vetëm vepra të cilat përfshihen nga dekriminalizimi dhe jo dënime të cilat nuk janë penalizuese të këtij ligji. Krishti Kajdari nuk e kishte mbushur 17 vjeç kur kaloi malit kufirin për në Greqi. Për të hyrje të paligjshme në territorin helen, ai u dënua me 4 muaj burg. Kjo është historia e mira e emigrantëve shqiptar, por as në fjalë u bë pjesë e betejës politike sepse jeta e Krishti Kajdarit ndryshoi shpejt dhe ai u bë kryetari i bashkisë Kuçovës. Më 14 maj fitoi një mandat të dytë përballë Lefter Maliqit, humbi e cila e bëri Partinë e Ilir Metës të gërmojnë të shkuarën e kryebashkiakut Kuçovës dhe të zbuloj këtë dënim të pa deklaruar, i cili u konfirmua edhe nga prokuroria përgjithshme sektori i dekriminalizimit. Në këtë rast jemi krye kput në ato që janë parashikimet e ligjit për ndalimin e ushtrimit të funksionit publik për shkak të mos deklarimit në formularin e dekriminalizimit. Pak rëndësi ka masa e dënimit, ka qënë me gjohë, ka qënë me qortim, nuk ka rëndësi fare. Rëndësi ka vendimi është i formës prerë dhe nuk është deklaruar. Vetë Hajdari i pranishëm në seancën vendimtare të KQZ-s nuk tha asnjë fjalë, por u mbrojt përmes avokatit. Nuk përfshihet në kategorinë e veprave që të ndalojnë për të ushtruar një funksion shtetëror. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve nuk e ndërpreu mandatin, duke argumentuar se ligji i dekriminalizimit ka pasur për qëllim të pengojë kriminalët dhe jo rastet si ky. Nuk e përfshin atë në kushtet e ndalimit për shkak të veprës penale për të cilën ai ka marrë dënimin përkatës. Nuk ka detyrim subjekti vetë deklarues për të paraqitur në formularin e vetë deklarimit rrethana apo shkaqe të cilat nuk e ndalojnë atë që të marrë zyrën publike. Krishti Hajdari është duke ushtruar momentalisht mandatin e tij të dytë në krye të bashkisë së Kuçovës, i zgjedhur në logon e Partisë Socialiste. Gjykata e posaçme rrëzoi kërkesën e Safet Gjicit për lirim nga qelia. Ish kryetari i bashkisë së Kuksit ka kërkuar ndryshim mase me argumentin se hetimet mbaruan dhe nuk ka rrezik për prishjen e provave. Hetimet për Gjicin nisën në qershor të këtij viti pas publikimit në rrjetet sociale të një video të xhiruar në ambientet e zyrës së tij, ku shfaqej ndërsa kryente marrëdhënie seksuale me Alma Kaçin. Në përfundim ata flasin edhe për një projekt për rehabilitimin e qembe të rrugës që Kaçi do përfitonte nga bashkia që drejtohej nga Gjici. Nga ana tjetër, Kaçi ka pretenduar se ka bërë videon për ta nxjerrë në pa veprimet e ish kryebashkiakut Gjici.
Gjykata kushtetuese ka pezulluar ligjin për studentët e mjekësis që i detyronte ata të punonin për 3 vite në Shqipëri pas përfundimit të studimeve. Vendimi do të zbatohet derisa gjykata të shprehet për ligjin në tërsi. Kuvendi ka miratuar më herët me 71 vota pro, me 23 kundër dhe asnjë abstenim projekt ligjin për studentët e mjekësis. Deri në një vendimarrje finale, gjykata kushtetuese ka vendosur të pezulloj ligjin që ndalon studentët e mjekësisë që të ikin për të shërbyer në një vend tjetër pas mbarimit të studimeve. Në këtë mënyrë, ligji që u ndërmor nga qeveria për të frenuar largimin masiv të bluzave të bardha nga vendi, nuk do të ketë efekt mbi studentët. Megjithatë, gjykata kushtetuese sipas ankimimit të bërë, do të shprehë një vendim të prerë pro apo kundër këtij ligji pasi ta shqyrtoi në themel atë. Ligji për trajtimin e veçantë të studentëve që ndjekin programin e integruar të studimit të ciklit të dytë mjekësie përgjithshme në institucionet publike të arsimit të lartë, u ankimua në gjykatën themeltare të vendit nga opozita në mbështetje të një kërkese të bërë nga studentët e mjekësisë. Këta student mbajtën protesta dhe kërkuan anulimin e ligjit. Sipas parashikimeve të tij, studentët pas diplomimit duhet të qëndrojnë 2 deri në 3 vite në Shqipëri, ndërsa studentët që janë në vit të parë janë të detyruar të pranojnë qëndrimin në vend 5 vite pas mbarimit të shkollës. Kjo mas u mor nga qeveria për shkak të emigrimit të këtyre studentëve drejt perëndimit të etur për staf të ri mjekësor. Jemi rikthyer në studio, do të flasim për buxhetin e qeverisë për vitin 2024, konkretisht do të ndalemi të pjesa që i takon në Ministrisë së Arsimit dhe të Sporteve. Për vitin e ardhshëm është parashikuar që buxheti për këtë ministri të jetë në vlerën 56 miliardë 223 milion lek, me një rritje prej 5 miliardë 49 milion lek, nëse do e krahasoni me buxhetin e vitit 2023, ose më konkretisht një rritje prej 10.7% pikërisht për Ministrinë e Arsimit dhe Sportit. Këto janë paratë të cilat do të shkojnë si për rritje pagash të mësuesve, ashtu edhe për infrastrukturë, për transport falas, për libra falas, të cilët përfituan nga kategoritë ndryshme nxënësish. Për t'i marrë me radhën, kam në një lidhje të drejtë për drejtë me studion zonjën Nina Guga, zëvendës ministre e Arsimit. Mirëmbrëma zonja Guga. Mirëmbrëma. Atëherë për të ndalur të arsimi para universitar që është edhe pjesa që ju mbuloni, sa është pjesa që shkon për arsimin para universitar nga buxheti vitit ardhshëm? Pra, si që dhe lançuat, tashmë Ministri Arsimit dhe Sportit ka prezentuar buxhetin për vitin 2024, buxheti cili synon të arrijë objektivat tona kryesore për një sistem arsimor cilësor dhe gjithëpërfshirës, sigurisht duke pasur në radhë parë mirëqenien sociale të nxënësve, por dhe të gjithë stafeve mësimore që kemi ne në përshkolla. Ky projekt buxhet për vitin 2024 parashikohet në vlerën 52 miliardë e 223 milion lek, me një shtesë fondi prej 5 miliardë e 49 milion lek, ose me një rritje prej 10.7% më shumë nga buxheti i vitit kaluar. Sigurisht në këtë shumë nuk është konsideruar ose nuk është llogaritur vlera e pagave të mësuesit për vitin 2024, i cili parashikohet në vlerën 4 miliardë lek dhe është pjesë e projektit të buxhetit të Ministrisë së Arsimit. Në shumën, pra e gjithë shumë tashmë, duke futur edhe pagat e mësuesve, shkon në vlerën 56 miliardë e 223 milion lek, ose 9 miliardë e 49 milion lek më shumë se buxheti fillestar i vitit 2023. Për arsimin para universitar, po? Pikërisht aty do të ndalem. Duke qenë se unë jam pjesë e arsimit para universitar, mbështetjen më të madhe të këtij buxheti e merr arsimi para universitar, që futet arsimi i mesëm i ulët, pra shkollat nëntëvjeçare, pra me këtë nënkuptojmë arsimin e mesëm të ulët, dhe arsimi i mesëm i lartë, pra shkollat e mesme. Dhe ky buxhet që i akordohet sistemit para universitar ka blerën rreth 69% të buxhetit total, ose 35 miliard e 727 milion shkojnë pikërisht për arsimin para universitar. Si që thash, në këtë buxhet është parashikuar një rritje historike e pagës për 30.000 punonjës arsimtar,
që nuk do të jenë vetëm mësuesit në sistemin parauniversitar, por do të jenë punojësit psikosocial, do të jenë mësuesit ndihmës, do të jenë oficerët e sigurisë, të cilët së bashku pra do të kenë të shtuar, pra do të kenë një pak të shtuar për të parashikuar në këtë buxhet. Pra, edhe stafi i cili do të merret për sezonin, pra për vitin 2024, si do të bëhet kjo rritja? Ka një përqindje të caktuar në bazë të, po them, kategorisë vjetërsisë së punës, si do të jetë shpërndarja e rritjes për mësuesit? Ajo do të bëhet me një studim sipas gjitha kritereve që mësuesit kanë në sistem. Pra unë këtu llogarita, pra që përfshihen të gjithë mësuesit në sistem, AMU dhe AML. Mësuesit ndihmës sigurisht janë një pjesë që merren me fëmijët me aftësi të kufizuara në shkollat e arsimit normal, por dhe në shkollat e arsimit special. Njëkohësisht oficerët e sigurisë që kemi gati 220 oficerë sigurie dhe punojësit psikosocial të shtuar tashmë në sistem, që shkojnë në numrin 810, por jo vetëm këto, por dhe të gjithë mësuesit praktikant që aktualisht zhvillojnë praktikat mësimore në përshkollat tona. Pra, këto do jenë ato, si thuash, mësues që do të mbështeten nga buxheti i shtetit në rritjen e pagave, një rritje e cila sigurisht do të jetë e mirë studiuar nga Ministria e Arsimit. Ndërkohë, zonja, zonja Guga, në këto fonde parashikohen, pra në fondet për vitin e ardhshëm parashikohet po ashtu edhe transporti falas për mësues dhe nxënës, por edhe librat falas. Pra do vazhdojnë të jepen për ato kategoritë të cilat e përfitojnë. Sa preken? Atëherë, ne kemi në sistem tashmë 231.000 fëmijë, të cilët vijojnë nga klasa e parë në klasën e 9 me libra falas, dhe 16 deri në 18 kategori të tjera, të cilat janë në sistemin e mesëm të lartë, të cilat përfitojnë librat falas. Pra, në total, ne do të kemi një buxhet të shtuar sigurisht për këtë gjithë këtë kategori të nxënësve, por edhe për rreth 3600 nxënës të arsimit parauniversitar që vijnë nga shtresa sociale, të cilëve do t'u akordohen bursa të veçanta, sepse i përkasin një target grupi të fëmijëve në nevojë dhe të familjeve me ndihmë ekonomike. Gjithashtu për sa i përket transportit, juve po pyesni, buxheti ka parashikuar që për 38.000 nxënës, të cilët kanë vend banim 2 kilometra larg nga shkollat, dhe për transportin e 12.000 mësuesve, të cilët e kanë vend banimin 5 kilometra larg, buxheti sigurisht i akorduar për këtë numër nxënës dhe mësues shkon gati në 13 milion euro. Pra, të gjitha këto së bashku, sigurisht do të bëjnë të mundur pikrisht atë ruajtjen e numrit të nxënësve, mos braktisjen shkollore, edhe për shkak të largësisë dhe infrastrukturës. Po, ndërkohë, edhe një shifër tjetër, 2 miliardë 899 milion lek për projekte në infrastrukturë. Bëhet fjalë për shkollat të cilat janë në proces, apo janë projekte të reja? Dhe sa janë në total? Po, atëre duat të ndalem pak të pikrisht që në për vitin 2024 janë parashikuar, është parashikuar nga buxheti i shtetit, një buxhet për infrastrukturën shkollore dhe atë sportive, si dhe mobilimin e institucioneve arsimore të rikonstruktuara apo të ndërtuara të reja, ku përfshihen përmbyllja e 30 objekteve shkollore dhe sportive të financuara gjatë ciklit të vitit 23-24, pra do të përfundojnë ato, financimin e dhe ndërtimin e 9 shkollave të arsimit parauniversitar në Bashkinë e Tiranës, financimin e projekteve të reja të infrastrukturës shkollore dhe asaj sportive këto në vlerën 1 miliard lek, ku këtu nënkuptojmë zgjerimin e ekipeve sportive, përfshirjen e 10.000 nxënësve në disiplinat të ndryshme sportive, si dhe mobilimin e shkollave të rikonstruktuara dhe mobilimin e tyre dhe në mënyrë të veçantë të 200 shkollave ku do të instalojnë 216 smart labet që i takojnë pikrisht infrastrukturës së digitalizimit të shkollave tona. Njëkohësisht një zë të veçantë do të zënë edhe mobilimi dhe pajisja e shkollave me laborator shkencor, si që janë ato të kimisë, të fizikës, të biologjisë, të cilat pra do të vijojnë të marrin një zgjerim në përshkollat tona. Do të investohet edhe për sportet në shkolla, për ta prekur dhe këtë? Po, sigurisht. Në shkollat e mesme, në shkollat fillore, pra për ekipet sportive të shkollave? Pra universitet, pra ekipet sportive do të zgjerohen në përshkolla,
kemi një përfshirje të 10.000 nxënësve nëpër ekipe të ndryshme dhe disiplina të ndryshme, kjo në ndonë kuptoj që do të kemi më shumë palestra dhe më shumë terene sportive. Zonja Kukaj, ju falenderoj që ishit me ne. Faleminderit dhe unë ju. Ndërkohë në Bashkë do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj prezanton në buxhetin, është duke diskutuar më saktë me grupet e interesit për projekt buxhetin për vitin 2024. Ju e dini që po fillova të bëj reklam për Tiranën, s'mbaroj as nesër. Dhe mirë bëjmë, po sot në fakt duhet të fokusohemi ka ajo që duan të bëjmë vitin tjetër. Siç e pat, kemi pasur një rritje të buxhetit. Kemi rritur buxhetin me 7%. 7% janë rreth 20 milionë euro, do thotë që më shumë para për të bërë këto investime dhe për të shkuar tani lagje më lagje. E ty tregoj pak për logjikën e buxhetit. Logjika e buxhetit ka qenë kjo. Në vitin e parë ne donim të mbaronim gjithë ato gjërat ikonike. Nuk i fton dot turistët ose nuk do fton dot njerëz në shtëpinë nëse s'ke rregulluar dhomën e ndenjes apo kuzhinën. Kështu që si çdo shtëpi po nuk rregulloi gjërat kryesore, nuk ka si të ftojë njerëz. Pra, pa pas shesh, nuk kishte dot Dua Lipa dhe Rita Ora. Dhe pa pas stadium, nuk kishte dot aktivitetet sportive apo parkun olimpik. Dhe pa pas pazari, nuk ke një vend ku njerëzit shkojnë të blejnë ose një suvenir ose të hanë një vakt. Pa pas kalan, nuk ke ku i çon turistët që të vërdallizojnë. Pa pas disa nga këto muzet, kështu që mandati i parë ishte për të mbyllur gjithë këto punë të mëdha të shtëpisë, që janë, le themi, vendet ikonike, bulevardi, parku i liçenit, ju kujtohet, ka qenë i zaptuar rrafën atë gjermanin në shkretë që dilte për vrapse. Ti ke qenë koleg i hershëm i vrapuzve. Kështu që në këtë sens duken si prallë nga e kaluara dhe më mirë që e marrin me të qeshur, po kështu ka qenë Tirana. Tani ky ishte mandati i parë. Mandati i dytë fatkesisht ishte një mandat i emergjencave. Se sa po filluam mandatin e dytë në 2019-ën ishte tërmeti, pastaj ishte pandemia, pastaj ishte lufta në Ukrainë dhe çmimet e energjisë, kështu që u fokusuam më shumë në rimëkëmbje. Pra, pjesa më e madhe e buxhetit nuk shkoi për këto gjërat e bukura, vetëm nga fundi, sepse duhet të bënim shtëpitë njerëzve tek 5 maji dhe në kombinat kryesisht. Duhet paguanim qirat, duhet të jepnim bonusin e strehimit për ata që ngelen të pastre, duhet siguroheshim që për gjithë ata që jetoni sidomos në zonat periferike, të shkonte një kontener, të shkonte një ekip emergjence, pra një pjesë e madhe e financave shkuan për të menaxhuar emergjencat. Edhe prandaj them që mandati i dytë ishte një mandat prove. Jemi në të fortë, kemi këmbë të forta apo stuhia e parë dhe le të themi fatkeqësia e parë, se në fakt ishin fatkeqësi, humbëm shumë shokë, shumë miq, sidomos gjatë pandemisë. Kështu që ishte mandati i provës për t'treguar që ne dimë të menaxhojmë edhe këto ditët e bukura apo ditët e vështira. Dhe për këtë do të falenderoj sidomos administratorët që kanë qenë fronti i parë i mbështetjes. Edhe i gjithë punës me njerëz. Falenderoj me gjithë zemrën. Ndërkohë që futemi në mandat pret. Që për mendimin tim është mandati i punës kapilare, i shkuarjes në çdo lagje, në çdo fshat, në çdo bllok dhe siç e pat edhe nga prezantimi që bëri Ilda, ne kemi 26 bloqe të fundit. Kemi pasur atë ide në 100 lagjeve ose 100 bloqeve të Tiranës. Kemi mbaruar deri tani 74 dhe duam që ta mbyllim këtë mandat me 26 bloqe të fundit për të mbajtur dhatë premtim. Dhe kur flas për mbajtje premtimesh, ka shumë njerëz që më thoshin, kryetar, po çfarë këto dëgjesa që bën se ti s'është ke votime të tjera. Dhe unë them që ne nuk i bëjmë gjërat për zgjedhjet e ardhshme. I bëjmë për gjeneratën e ardhshme. Kështu që kush mendoi që ne nuk do bënim dëgjesat, nuk do jepnim llogari, nuk do bënim transparencë me që i fituam zgjedhjet dhe skemi më të tjera ka gabim. Do jemi edhe më të përgjeshëm sepse duam që ta mbyllim këtë mandat ton të tretë të fundit me mbylljen e të gjithë punëve dhe mbajtjen e të gjithë premtimeve që kemi dhënë këto vite dhe jam besim plot se te Këshilli Bashkiak do të na japim mbështetjen maksimale. Tani, cilat janë tre fazat e diskutimit të buxhetit, po a them shumë shkurt. E para, zhvillimi ekonomik i qytetit. Ju më thoni kjo s'është punë e qeverisë, kjo është punë e bashkisë. Unë them që është edhe e qeverisë edhe e bashkisë. Piramida tek sa shikoj që është shkolla më e madhe e inovacionit, ku praktikisht do i mësojmë fëmijëve punët e të ardhmes, është një bashkëfinancim i qeverisë, bashkisë e edhe fondit shqiptar amerikan. Pse them punët e të ardhmes? Sepse pjesa jonë më e madhe kur kemi folur në 2015-ën, unë mbaj mend atëherë sa kisha lënë detyrën si ministri i punës, ne shkonim të gjithë nëpër fasoneri. E thoshim të ndihmojmë këtë fason, të ndihmojmë atë fason. Në një moment kuptuam që prit pak, këto punë 300.000 lekësh, atëherë ishin 220.000 lekësh. Nuk janë punë të ardhmes. Domethënë ne nuk mund të ndrojmë që fëmijët tanë të bëjnë njëtat punë që bënin nëna tona.
duke qep puce, duke qep tekstil. Dhe po qikosh, ekonomia e Tiranës ishte 25% këpuc dhe 25% tekstil në 2015. Sot, fal këtyre vendimeve, ekonomia është 25% teknologji informacioni dhe 25% turizm, gjyra që i konsideronim të pa imaginushme para ca vitesh. Kjo do thot që vendimet kanë pasoja. Vendimet e këshia kanë pasoja të këshia, po vendimet e mira kanë pasoja të mira. Dhe fakti që në këto dy mandate, ekonomia e qytetit, fal kësaj pune që kemi bërë me qeverin e kryeministit Rama, ka reflektuar që këto vendime për të orientuar industrit, o dhe mësim dhënjen dhe mësim dhënjen, përfshi dhe këtë shkollë, ku mësohet Inteli. Për punët e të ardhmes është diçka që është përblyer. Kështu që parimi është nëse diçka funksionon, bëja më shpesh, edhe bëja më shumë. Dhe me që puna funksionon ky investim, ne duam që përveç Tumos, duam të investojmë sapo kemi mbyllur marrëveshjen me Kol Kakëndë, që është le të themi një shkollë e ngjashme si Tumo, por nëse Tumo është për 12 deri në 18 vjeç, ajo është për 18 deri në 22 vjeç. Një pjesë e buxhetit do të shkojë për të paguar bursa për fëmijët që shkojnë këto qendra të teknologjisë. Ne kemi pasur çmimin 50 euro, e kemi zbritur në 20 duke gjetur sponsora. Ambicia është që nga 1 janari ne ta çojmë në zero, që çdo djalë, çdo vajzë i qytetit Tiranës të ketë mundësi, të ketë të njëjtin shans, të njëjtin akses për këto që janë punët e ardhmes. Dhe jo në prezentimin e buxhetit për vitin 2024, ishte kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia, i cili është në një takim me grupet e interesit. Autostrada Tiranë-Durrës do zgjerohet duke u shtuar me 4 korsi, punimet do të nisin në janar të vitit ardhshëm dhe do të jetë një nga investimet më të rëndësishme infrastrukturore të vitit 2024. Në qershor vitin tjetër do të përfundoj edhe tuneli Llogaras poashtu i cili do të shtojë edhe numrin e turistëve në zonat jugore të vendit. Segmenti i rrugor Tiranë-Durrës do të zgjerohet. Zëvëndës kryeministri a njëkohësisht ministra infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, gjatë raportimit në Komisionin e Ekonomisë për Investimet, theksoi se ky projekt është një ndër më të rëndësishmit për vitin e ardhshëm, duke i dhënë zgjidhje trafikut dhe fluksit të qarkullimit në këtë nyje të rëndësishme rrugore. Pas analizave të cilat që kemi bërë, duke ndjekur numrin e shtuar të trafikut midis Tiranës dhe Durrësit, të cilat lidhen nga zona industriale më e rëndësishme në Republikën e Shqipërisë, dhe që tashmë po kthehen edhe si një qytet i integruar, duke pasur parasysh të gjitha zhvillimet që do të ndodhin në Marinën e Durrësit. Pra tashmë ka nisur faza e parë ndërtimore e Marinës Durrësit dhe çdo të ndodhi me ndërtimin e portit të ri, ne kemi parashikuar pra brenda këtij buxheti zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës me dy korsi, nga secila anë, një korsi për të shtruar rrugës ekzistente dhe një korsi emergjence. Kështu që Tiranë-Durrësi shtohet me 4 korsi për ta kthyer këtë në një autostradë nivelit A. Ndërkohë, një tjetër projekt i rëndësishëm për infrastrukturën në vend është edhe hapja e tunelit të Llogaras në pranverën e vitit të ardhshëm. Sipas zëvendës kryeministres, kjo vepër do t'i jap një tjetër hov turizmit në jug të vendit. Ne do ta dorëzojmë para afatit në fund të qershorit të vitit 2024 duke e bërë tunelin e Llogaras kështu pjesë të gjithë gjerdanit infrastrukturor të jugut, duke krijuar një akses akoma më modern për të gjithë vizitorët që tashmë ne jemi të sigurt që deri në 31 dhjetor do të arrijnë numrin 10 milion vizitorë në Republikën e Shqipërisë brenda vitit 2023. Tuneli Llogaras është 5.9 kilometra i gjatë dhe lidh Dukatin me Palasën për vetëm 7 minuta, nga rreth një orë që është aktualisht nëpërmjet qafës së Llogaras. Jemi rikthyer në Newsline me bllokun e dytë të informacioneve. Gjykata e Shkodrës ka vendosur ekstradimin në Rusi të shtetasit rus Igor Kokunov, i cili kërkohej nga Interpoli për disa vepra të rënda penale. Seanca ndaj tij është zhvilluar në masa të rrepta sigurie, ndërsa avokatët e cilësuan të parregullt procesin gjyqësor duke lajmëruar ankimimin. Gjykata e Shkodrës vendosi të ekstradojë në Rusi Igor Kokunov, 59-vjeçarin që akuzohet për vrasje dhe disa vepra të rënda penale. Seanca ndaj tij u zhvillua në masa të rrepta sigurie ku të pranishëm të martën ishin edhe forcat operacionale. Avokati e cilësoi të parregullt procesin gjyqësor ndaj Kokunov dhe njoftoi ankimim. Gjykata
utroq me një për vendim. Kanë dhënë neve mundësinë që të paraqisin përpara gjykatës mbrojtje efektive, paraqisin të formulonin konkluzionet tona në shkrim, të paraqisin konkluzionet tona në shkrim. Në një kohë asnjë nuk dafti fjalë personit që kërkoi ekstradim. Isuf Shehu kundërshtoi vendimin për ekstradim, duke deklaruar se në Rusi personave nën akuzë u rrezikohet jeta dhe nuk u garantohet e drejta për një proces të rregullt. Në Rusi nuk garantojnë trajtimi durë mjekësor, nuk kushtet e paraburgimit, për shkak se në Rusi nuk garantohet subjekteve drejta për një proces të rregullt gjyqësor, për shkak se në Rusi njerëzit keq trajtohen dhe janë objekt keq trajtimi në institucionet vetes dënimi në institucionet e paraburgimit. 59-vjeçari rus, i cili konsiderohet si një person shumë i rëndësishëm i botës së krimit në Rusi dhe Serbi, i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol, u arrestua nga autoritetet shqiptare në muajin gusht në Muriqan. Sot në ditën ndërkombëtare të luftës ndaj diabetit do të flasim me shifra për sa i përket vendit tonë dhe rezulton se çdo vit shtohen 4 deri në 5000 raste. Mjekët thonë se ashtu quajtur sëmundje e heshtur po prek që në mosha të vogla, ndaj ata këshillojnë teste të vazhdueshme për zbulimin e saj. Shtohen të prekurit nga diabeti. Në Shqipëri mbi 90000 persona vuajnë nga sheqeri lart në gjak. Rreth 5000 më shumë se vitin e shkuar, 600 prej tyre janë fëmijë dhe adoleshent, deri në 18 vjeç. Janë rreth 50-60 raste të reja që zbulohen, krahasuar me 40-45 raste në vit që zbuloheshin më parë. Pra kjo tregon që kemi një shtim të numrit të fëmijëve me diabet, nuk është një rritje aq e madhe sa ç'është në rastin e diabetit tip 2, pra kur ne flasim 4000-5000 raste, por sigurisht është një numër i rëndësishëm dhe mbi të gjitha duhet kemi parasysh një gjë, që diabeti mund të fillojë që nga mosha 1 vjeç dhe është një sëmundje që do ta shoqëroj personin gjatë gjithë jetës. Check-up-i është një program i cili ka funksionuar shumë mirë, është një program nga i cili kanë përfituar mjaft njerëz të cilët nuk e dinin që vuan nga diabeti ose nuk e dinin që ishin prediabetik dhe vetëm duke mësuar këtë gjë e kontrollojnë këtë sëmundje dhe janë pothuajse të sigurt që nëse e trajtojnë si duhen nuk do t'i vuajnë ato komplikacione. Sipas mjekëve, mënyra e ushqyerit, mungesa e aktivitetit fizik dhe programet për zbulimin e hershëm të sëmundjes kanë ndikuar në rritjen e numrit të sëmurëve. Mbaj vetëm me ushtrime fizike, ilaçe, kam pas pak diabet, ilaçe nuk pisem, dëmtojnë veshkat. Në ditën botërore të ndërgjegjësimit për diabetin, apeli vjen për të mbajtur në kontroll peshën e për të shmangur jetën sedentare. Në qoftë se neve humbasim 5% të peshës trupore, shifrat e glicemis mund të përmirsojnë nga 10 deri në 20 mg. Pra një person që është me prediabet mundet në thonjza të shërohet sepse aty është, ose një person që është me diabet mundet që të kthehet në prediabet. Ne japim si këshill persona me diabet, por që në fund të fundit është një këshill për mënyrën e shëndetshme të jetesës, është ushqehu nga pak edhe shpesh. Pra duhen konsumuar 3 vakte të plota, 2 vakte të ndërmjetme, por gjithmonë me sasi të kontrolluar ushqim. Ka filluar rimbursimi për ata që janë mbi 65 vjeç duke bërë të mundur që duke pasur edhe fishat falas, të kenë mundësi të kontrollojnë më mirë rezultatet e glicemisë së tyre për t'u përshtatur si duhet mjekimin. Dhe të gjitha këto janë edhe të parashikuara në buxhetin e këtij viti, vetëm si vjet, për shembull shtohen 4500 vjeçarë, të cilët do të kenë mundësi të përfitojnë nga ky program. Për shkak të problemeve shëndetësore që shfaq dhe kostove financiare, diabeti është sfidë jo vetëm për personin që vuan prej tij, por dhe për buxhetin e shtetit, ku me shtimin e të prekurve duan shtuar dhe fondet për rimbursimin e ilaçeve dhe fishave për matjen e nivelit të sheqerit në gjak. Erdhëm në fund të Newsline dhe për ditën e sotme në faqen tonë të internetit abcnews.al, i gjeni të tjera informacione nga vendi, rajoni dhe bota, na ndiqni edhe në Radio ABC në valët 105 FM. Erlin Disa me special report të vjen vetëm pas pak në orën 18:00. Qëndroni me ABC.